Një ditë më parë u zhvillua një protestë për t'i thënë stop dhunës ndaj vajzave dhe grave, një nisme e ndërmarr pas abuzimit të që pati ndaj një 15 vjeçare nga roja e shkollës. Pjesëmarrja ishte e madhe në marshimin kundër vjedhjes së fëmijërisë, jo vetëm organizata jo qeveritare, por edhe qytetarë të shumtë u bën pjesë e saj. Por ajo çfarë vlen të theksohet është se rasti i abuzimit të 15 vjeçares nxori në pa njësër shqetësimesh, mungesa përgjegjësish, roli i shtetit, shkollës, shoqërisë, por dhe familjes. Ne do të diskutojmë në këto momente me zonjën Romina Kuko, që është zëvendës ministre e brendshme. Përshëndetje zonja Kuko, ju falenderojmë që komunikoni me ne në Euronews Albania. Përshëndetje, faleminderit juve. Në fakt, doja ta nisja këtë bisedë së bashku pikërisht me atë që sapo cituam, rolin e shtetit, përgjegjësitë, dhe në rastin konkret për sa i përket shkollave, do doja të ndalesha tek oficerët e sigurisë. Me sa dim, është 17 numri tyre për qytetin e Tiranës. A është mjaftueshëm ky numër, zonja Kuko? Dhe si është bërë shpërndarja e tyre, si funksionojnë ata? Në radhë parë duhet nuk mjafton asnjëherë të ripërsërisim se sa i rënd ishte ky rast dhe se sa shumë ne ka tronditur të gjithëve në fakt. Unë kam ndjekur dje protestën, me keqardhje nuk mund të isha e pranishme për shkak të një angazhimi jashtë Tiranës, por kam qenë në komunikim të vazhdueshëm me organizatorët e protestës. Mendoj se është momenti që të mos kemi asnjë lloj ndasie kur vjen puna për çështje që kanë të bëjnë me mbrojtjen e të miturve, mbrojtjen e shtresave vulnerabël dhe me refuzimin në mënyrë sistemike të këtij fenomeni. Pasi ne morëm djeni të ngjarjes, në fakt që në momentin e parë që unë mora djeni të ngjarjes, kërkova informacion të detajuar dhe të hollësishëm nga të gjitha strukturat që operojnë në rastin konkret në komisariatin nr. 5 të Kamzës, për të kuptuar se cilat kanë qenë probleme dhe sepse ne nuk kemi sinjalizuar më përpara për të problem. Gjithashtu, ditën e hënë kemi zhvilluar një mbledhje urgjente online me të 150 oficerët e sigurisë në shkolla, në gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Kemi qenë aty së bashku me Ministrinë e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, me Ministrinë e Arsimit, me Parlamentin, me Kuvendin e Shqipërisë, me zonjën Gjermeni dhe me shoqërinë civile. Pikërisht për t'u rikurtuar dhe për t'u tërhequr vëmendjen të gjithë oficerëve të sigurisë në shkolla, për të zbatuar me rigorozitet protokollin e tyre. Duke u kthyer pyetjes tuaj lidhur me sa oficerë sigurie kemi në shkolla, ja u thash kemi 150 oficerë sigurie në çdo shkollë në Shqipërisë. Presim që ky numër të shtohet gjithashtu edhe me po aq për të mbuluar të gjithë gjimnazet. Vetëm diçka, cili është roli i oficerit të sigurisë në një shkollë, zonja Kuko? Roli oficerit të sigurisë është roli i personit që bën paralajmërimin e hershëm kur vjen puna për fenomene të cilat nuk mund të përballohen vetëm nga mësuesët apo psikologët e shkollave, pra fenomene të cilat cënojnë sigurinë e të miturve dhe të adoleshentëve në shkolla, është për zgjidhjen e konflikteve mes adoleshentëve, për të marrë sinjalizime në qoftë se këta rrezikohen nga faktorë të jashtëm, siç mund të jenë për shembull shitja e lëndëve narkotike jashtë oborëve të shkollave. Ne kemi patur shumë goditje në fakt nga policia vitin e kaluar të këtij fenomeni, pikërisht nga sinjalizimi i oficerëve të sigurisë në shkolla. Pra është një fash sigurie ndërmjet psikologut të shkollës dhe policisë. A i qëndron aty gjatë gjithë orëve të mësimit, apo ka një orar të caktuar, dhe kush vendi i tij, ku qëndron, ambientet e jashtme? Qëndron gjatë gjithë kohës brenda në shkollë, jo, është pjesë e stafit të shkollës, është nomenklatura e Ministrisë së Arsimit dhe ka raportim dyfish. Pra raporton për sa i përket çështjeve të brendshme administrative në Ministrinë e Arsimit, kurse kur vjen puna për analizë risku apo për fenomene të caktuara që parandalon, raporton në Policinë e Shtetit dhe në Ministrinë e Brendshme. Në rastin konkret në shkollën ku ishte vajza në fjalë, kishte një oficer sigurie? Ka një specifik, ngjarja ka ndodhur në shkollën nëntëvjeçare. Ne në shkollat nëntëvjeçare nuk kemi ende oficerë sigurie. Pra, duke marrë parasysh periudhën kohore kur kjo ngjarje ka ndodhur para një viti e gjysëm, vajza ka qenë në nëntëvjeçare. Kështu që oficeri sigurisë që i shkollës ku vajza ishte aktualisht,
Po, ka një oficer sigurie në atë shkollë dhe në fakt është në sajt oficerës e sigurisë që ky person është denoncuar dhe është... Pra kishte një oficer sigurie aty në këtë shkollë? Po, po. Pra oficer sigurie jo vetëm shkollat e mesme, por edhe shkollat nënvjeçare? Synimi është ky, pra, synimi është që ne të kemi me mbulim të plot, dhe këtu po flasë për rastin e oficerve të sigurisë, sepse diskutimi shkon edhe më tej, shkon edhe në rolin e psikologve, të cilët janë për hirtë së vërtetës ende të pamjaftushëm në përshkolla, dhe duhet kuptuar që ka ardhur momenti që të kemi një sistem referimi në çdo shkollë përsa i përket problematikave dhe shënjave të hershme. Sepse dua të them që është e pamundur që kjo ngjarje vazhdonte prej një viti e gjysëm dhe nuk ka patur një paralajmërim të hershëm apo një kuptim të hershëm të kësaj ngjarje, sidomos nga shenjat, sepse janë disa shenja të cilat i mituri i manifeston në rast se është në një situatë ngacmimi apo abuzimi. Dhe nisur nga kjo situatë, nga ky rast që ndodhi, do të ketë një ndryshim të rolit oficerit të policisë në shkolla, pra një angazhim tjetër i tij apo dhe një shtim i numrit të tyre? Ne patëm një diskutim mjaft të gjatë dhe shumë të ndershëm dhe të sinqertë në fakt me Komisionin e Sigurisë në Kuvendin e Shqipërisë dhe gjithashtu edhe me Aleancën e Grave. Unë jam në komunikim të vazhdueshëm me Ministrinë e Arsimit dhe me Ministrinë e Mbështetjes e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale për të bërë një protokoll të posaçëm për mbrojtjen e të miturve në shkolla. Pra, ajo që ne do të bëjmë tani është... Dhe çfarë përmban ky protokoll? Protokolli përmban e para rolet e mirë përcaktuara dhe përgjegjësitë, se ju përmendët në fillim të prezantimit tuaj përgjegjësitë, pra kush është përgjegjës. Dhe ne tani do përpiqemi që të kemi një protokoll i cili cakton personin përgjegjës për rastin në fjalë. Pra ne nuk mund ta lëmë topin në mes, se të themi që kjo është përgjegjësia ime si polic dhe kjo është përgjegjësia ime si psikolog, por do të ketë një person përgjegjës i cili jep llogarinë në fund të ditës për sigurinë e këtyre të miturve. Thash, protokolli do të jetë një koordinim i mirë i punës, duke patur parasysh që kur çështja ka shkuar në polici është shumë vonë. Ne duam të parandalojmë, sepse nga ana reaktive dhe në rastin e 15 vjeçares, rastin fatkeq, policia pasi ka marrë dieni ka vepruar shumë shpejt. Por ne nuk ne intereson që ne ta kapim rastin pasi ka ndodhur. Çështja është ne të kemi mundësi të sinjalizohemi në mënyrë të hershëm për këtë. Dhe gjithashtu po ju jap vetëm disa nga pikat që diskutuam brenda këtij protokolli, një analizë risku në përgjinazet tona. Që ne të kuptojmë se cilët janë ata adoleshentë apo të mitur të cilët mund të hasen me probleme edhe në familjet e tyre, por dhe në rrethin e tyre social. Kjo nuk bëhet absolutisht për të profilizuar askënd, ne do jemi shumë të kujdesshëm për të pjesë, por e bëjmë që të kemi një analizë risku për të parë se ku do duhet mbështetja sociale e shtuar për këta të mitur. E njëta kohë, në të njëjtën kohë do të bëjmë një sistem screening apo vettingu për personat të cilët janë në kontakt të drejtë për drejtë me të miturit, siç janë në rastet e rojeve për shembull. Dua të them që oficerët e sigurisë në shkolla, në momentin që ata e kanë marrë të detyrë, kanë kaluar një trajnim 4 javor në Akademinë e Sigurisë dhe gjithashtu edhe janë certifikuar nga ana e besueshmërisë, pra ju është bërë një vetting, ju është bërë një intervist me psikolog, ju është bërë një background check. Të njëjtën që do duam të bëjmë edhe me persona të tjerë të cilët kanë në dorë, si më thonë, adoleshentët edhe të miturit. Gjithashtu, ajo që duam të bëjmë është të shikojmë pjesën e legjislacionit. Pra, do duam të fillojmë tek pjesa e mos diskriminimit, unë di që ligji për diskriminimin është në diskutim në Kuvendin e Shqipërisë, për të parë se si ne i mbrojmë këto raste, sepse çfarë ndodh që kultura e heshtjes vjen nga fakti se viktimat janë shumë të trembur për të denoncuar dhe për të dalë haptas. Sepse ajo që ndodh është që privatësia e tyre për fatkeq nuk respektohet. Dhe këtu është edhe apeli dhe thirrja ime që ndoshta do duhet ne të tregohemi jashtëzakonisht të përmbajtur për të mbrojtur privatësinë dhe identitetin e këtyre personave në mënyrë që ne të inkurajojmë ata që të japin denoncimin e tyre. Sepse thashë edhe një herë, patjetër që
sinjalet e hershme dhe paralajmërimi i hershëm janë shumë të rëndësishme, por duhet që edhe gjithashtu të kemi edhe një lloj kurajoje nga ana e personave për të mos lejuar kulturën e heshtjes që të vazhdojë. Zonja Kuko, ju falenderojm shumë për intervistën, për komunikimin e drejtë për drejtë në Euronews Albania. Faleminderit juve, punë të mbarë. Gjithashtu dhe ju.